Ke dhe një zarf në dorë që mban... Këtë zarfin, në fakt, kaloi pak më parë se unë doja që t'ua tregoja. Janë disa foto që më kanë ardhur nga personat të cilët më shkruajnë vazhdimisht. Këtu kemi një prej duket pak sepse foto është e turbullt, unë do ta botoj edhe në faqen time. Okej. Atëherë këtu kemi një person i cili po shpërndan ndihmë dhe po jep ndihmat kësaj zonjës. Personi quhet Roland Rapja. Me cilat vetëm kjo është kamera? Okej. Roland Rapja dhe është punonjës i drejtorisë rajonale i operatori kujdesit shëndetësor, punon për zonjën Ogerta Manastirliu dhe shpërndan tek zona që mbulon zonja Ogerta Manastirliu, tek zona numër 4. Ky është duke shpërndar ndihmë për ky është duke shpërndar ndihmë për njerëzit me qëllim që ti ketë mundësi është qëllim elektoral. Është qëllim elektoral, pra që të ketë mundësi që ti ndryshoj dhe të ketë mundësi që të. Ky është personi, ose këtu dallohet turbullt, mund të vërtetohet kjo gjë. Ky është personi, po bëhen gati dhe të gjithë. Po, është edhe targa e makinës, mund ta shikoni edhe targën e makinës. Absolutisht po bëhen gati të gjitha denoncimet për personin në fjalë i cili tenton që ndryshoj vullnetin e zgjedhjeve për llogaritë të shefes të tij.